Viti i ri shkollor nisi dje, por përgatitjet e furnizimi me libra ende po vazhdon, ani pse do duhej të ishte kryer më herët. Radhët e gjata me prindë e fëmijë tashmë shihen para çdo dyqani të librave në Ferizaj. Për dallim prej vitit të kaluar kur ky sistem ishte i panjohur, si vjet prindrit e kanë më të lehtë, por megjithatë vështirësi po hasin në përdorim të teknologjisë, ka thënë Visar Islami, kryetari i Këshillit të Prindërve në regionin e Ferizajt, teksa po ashtu ka theksuar edhe mundësitë e keqpërdorimeve përderisa librave po mungojnë çmimet e vendosura. Po shoh që tart kanë fillim më ato punë krasim me vitin e kaluar që kanë pasur më shumë probleme, si vjet janë pak më aktiv vend, megjithatë probleme po. Kemë munges teksteve, kemë munges të një shpje botuse tjetra e po përshë mund tekst tjetra nuk e po, mi gjithat kërkesat për jenë të ndryshme dhe po ke po mungesa. Probleme dhe të moja për në ndodhe që kemë probleme për shumë komun me komun, si në këtë rast kom regjioni i Ferizaj, në këtë rast në gjashtë komuna, ku Ferizaj po është ajo që përfinizonë atë komuna tjera, edhe po kemë nga vitim të qytetove, si nga me lezit, të asherin, pjeshtimi, e shtërpësa edhe nga Lipjoni, zërë, nga vit, me gjithat kom mungesa, kanë probleme, po punon me i punizu shpit botusi me gjithat mungeset janë në evidente. Mirë është që me zdo kështë me mërë të 2024 për shkak të keqë përdorimive që me më nëndohë, se të viteve 2023-2022 edhe tekstet nuk kanë qmime të vendosura në teksti shkullore, me gjithat po ka munges të vitit 2024 nëse përmbajtja është e njëtë dhe nuk dalan me 2023, po besoj që është mjaftueshme me mëmon. Megjithatë thash ka problem për shkak të mungesës së çmimeve edhe mundësisë keq përdorimit. Arsyeja më e madhe për ne është që çdo tekst kemi bërë apel edhe po e shoh që shumica prej tyre kanë filluar ti vendosin tekstet në për tekst në çmime të tekste shkollore, por megjithatë ka ende tekstet që nuk kanë çmime. Edhe ky është një problem që realisht po e shfrytëzojnë shitësin në këtë rast. Mësim dhënë si Flore Murseli ka thënë se prindrit përveç furnizimit me libra më të komplikuar po e shohin mënyrën e aplikimit për rimbursim. Problemet që kemi hasë edhe me prend me mësimdhënës, aplikimi dhe me thoni prendve që disa nuk mund më orientu ku me apliku për shemë. Edhe me pos një orientim prend që s'po mund me apliku, me pos një qohës që e matë letë, mi e mundësu se të ashtë e obo mirë digitale dhe po kanë probleme se kanë kumë orientu ata. Edhe faktorë tjerë, librat, mësimdhënës, që janë përshemë që i zgjedhën ata në bashkëpunim me librari që janë, mësimdhënës, i kërkujnë ata në bashkëpunim me prend edhe listat që i kanë para qëtë problemë. Se të ashtë të janë me listi të reja, në qëfë se i merë librat, ndryshimit që janë bërë edhe mënyrë kurikulare, dhe me thonë planët të vazhdojnë, librat mesin në zonës dhe përshamë këtë i shojnë ndryshimet, atë një njën keqë. Përshamë dhe dikosh e ko 2024, 2025, e ko 2023, që atë të të njën njëtë keqë, se ko timën e njëtë. Ndryshimet janë bo, librat kanë me, të ashtë ojëmi të të të. Ministri i Arsimit vitin e kaluar ka marrë vendim për rimbursimin e prindërve për blerjen e librave për fëmijët e tyre, kështu duke ndryshuar mënyrën e furnizimit me libra.